Aí eu tomei numa. Essa diva lá também não. É que é duas, se são. Opa! É que é duas, é que é duas. É, o Nerd, banha falou. Ei, ô, Vartan, Dick, já perdi, ô, espina! Ô, Vartan, Dick, já perdi, mas só de uma taxa de zão de espia, de irmã. Ei, se rochamos, meu irmão, que coisa, mas é boa. É, que não me muito, que não me sus. Oi, princesa, oi, tia, princesa, diz, onde é que eu me respeito por ti, baixo a chica, irmã? Onde é isso? Vamos, vamos, vamos. Onde é eu me martum, baixa, onde é que eu me vou e para o João? Baixa, irmã. A ke vro kryet po orzit, ha? Leje me gopi pëtës. Ate, ate, ku pëtë e pak... Au, po më lem pak. A me pak, se lirë. Da, se më lirë. E, sa lula janë, be, sa lula, o! 25 lula, 25 lula, 25 lula. Kata me të lula, shumë po! 25, 25. Oi, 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 Marçoura, está um exame, eu tenho respeito para ti. Cadê? Olha, vamos, o Cosme está a prejudicar, para já chegar, já onde tu tenho respeito, está um exame. Já está a dura, né, Cadu? A fez, que dê-me a música, Cor. E para tu, Lula, está para já? Cor, se for a ele? Já, para a folha, ele não é para tu, não. E jo që mi gjutë t'ule që këni dëne dhe në thonë gjuni. Ka dënon të. Këna me mujtë, këna të, këna... Bravo! Mika, bëndeje. Zeja, bo. Zeja, bo. Ne, që shë ke vrojë. Që mi ka dënon të gjuni, tre dhejta. Që mi rëtë për ma, zërë i malë cërë. E që shë rëtë luve, mëre. Ta o zemë, kom respekt, pa shë faqikën për dy, kom respekt, i e femën shpijës. Ale me ndere, qënë. E këna njerën ma të mirën, ma pozitivën. Hajde, hajde, për dë, për dë, hajde, thuj, për dë, për dë. Për dë, për dë, mshani, ma mshani. Mshani, mshani, za fet, mshani më rëburë. Mshani më rëburë, mshani. Mshani më, o za fet, mshani për prodhe, o biki, ta o ljuskët. Ti këna gju bëllë, më rëburë. O, ljuskët kënë më rëburë. O, mshani, më gjornë nësë. Sen ma të mirë, amara. Në trane, në diska s'ko lidhe. Më zhuj, më zhuj, më zhuj, më zhuj. Kuku në amore në loje, në ojtëmi. Kutu, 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 gjumni, gjumni. E, mshani, mshani. Pasa vetë më je. O, kje më mshaj, mare. O, kje më mshaj, mare. Dene në qitar, dene në qitar. O, piki për prote, demen, mare. Shaj ma prote, demen në këndër për 4.000 vetë, mare. Në këndër për pora, mare. O, në mujtën, mërë, o, sa vetë, mërë, ku je, mërë, o, në vakonë, o, ki që vakonë, mërë, pasha qikën, mërë, qa sa, o, më shajnë, o, janë, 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 o, o, më shajnë, mërë, më shajnë, mërë, për o, dhe demin, mërë, o, më shajnë, mërë, kujna më shu, vasel me, o, këte e kërëmët, mërë, o, ti me prek, mërë, burë, mërë, O, më shani e kërë një kërë. Petë më gori, pa, qovë më gori, me zhërë në qovë ka, qovë ka. O, të angë qatë zemë, gifta falsë, gifta falsë, gifta falsë. O, njëve qka njëmë, mërë. Gifta falsë, gifta falsë. Një, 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 që pasatë. Që pasatë, mërë. Pasatë gifta falsë. Pasha borë në po, më zërë qëratë, mërë. Pasha qikën, mërë. Këllu me ndërë të shumë, nërë. O, më shani, më së mleni me u, mërë, po shalohen, mërë. O, ja, qiva në. O, sa fetë, më shaj, mërë. O, të fitu jo, patë. O, sa fetë, gutu, gutu. Ju, fanës, ju, fanës. O, sa fetë, nërë, këllu me ndërë. Ja, fitumë, fitumë. Fitova, pasha qikën, fitova, pasha burën e babës. Pasha qikën fitova, ja qima e përë, o pasha burën e babët fitova, Marcore, a fitova dhe ti? Hop, hop, në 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 hop, A, shë pëmë thërëne, bërë? Pëse pëmë thërëne?
Po baci shumë po. Hajde, hajde, gëdën më me lua, gëdën. O, nuk dërzona, vesh, po bëllë po vjeni nante, po hajtë, hajtë. A, po shep. E, o, që të dojnë bëllë mu. E kina mujtë, e pi dhe. Loj, marë, sore, për ti e bërnirë, ti e, o, ta unë kësha zemë, në me e nënë, zëtë ka bëllë me ty. Po dhe me ndilë, mori, po dhe me ndilë, të. A, po shep, po dhe me shani, më, shani, mre, për hotër temin. O, e, pi. Pe ku pe bone, pe vieni notte show. O pasha chicken po, pasha mi, o pastan town chanduskan. O pastan nana ma pet klena tklena, sa rotlung na mena. O pastan ta o zem. O ja, o sa feta, chanduskan. O e ke gazan chitne san chita bre. Qire për në asilë të pasë. Fanc, kaluë, kaluë. Qire që apipojnë ati në apimë, i këna qitë yga. O ta onë kësha zemë, në malësore. Masore, pasha qikën e lëmija, kom respekt për të mi. Edhe onë e për të i vëzemi. Bravo, hajtë dhe një të rëmë. O, pret, pesë e x2-shë, pret. Salure e ka malësore, se të në si pesu. Pret. Dëmët lulla. E, dëmët lulla, më shani. Do me t'lumra me mshani me... Po një më dhe mojtë, ashtë të dhe t'ini. E, mshani... Linda, Greta... A, o lirëve, a, o pomre... O njerës, nga në veçpak. Të shpreja nga në veçpak. Më duhet me mujtë që t'loj, se nëse se vina që t'loj... Stalbim duhet tjetër, të t'ka fitu. Kështu që t'a baj një një, unë t'a një alojna me fitu. O nuk luj, one. Valton, ta o zemrë. Gëgë arme, ta më ndërët. O sa fetë bre, ta o zemrë, sa fetë dikësa për dybe. O më shani bre, shani bre, më ka shtërë zoni. Në më në të njerë. O, a kipë po je vozën bre, a kipë bre, ta o lusë. A, vozën, valton, ta o lusë. O, valton, ta o kësha shpirtin. O, buku nona jemë. O, kallë Facebooki, më ka shte, o, ta honë qa zemë. O, s'ki ti pe, o, janë që... O, pa, co brea, pande. O, balena. O, jetë me, jetë me pa, zemë. Pa, në, o, sa, pe, ta honë qa njuske. U, jarana, jarana. Pa, ta. O, ofdiqa, o, sa, fe, ta. Jetë me pa, zemë. Nare pëtë parë, nare pëtë parë. Po, sa fef dikë, sa për të o piki, o valton të o zemën. Shpirti jemë. O, kush o për para për të dubre? O, majina për para. Kush e qutë të për pes. Gutë, o, jaran, për o të temë, sa më lirë me mujtë, mërë. O, jaran, ma janë. Pasë të ilme. Hajde. O, për oj, ti këpëzje maj... O, falëtën të hongë shalluës këndë. O, falëvendirë. O, shpirti, o, ma gori! O, që pa gotë, ma, o, të hongë shalëzë. Regëlo, veqë të lojë t'ja marrët mërë mira, më sanin. Që të i për një mërë. O, jo, për o të temë, një mamë një mërë. Një mërë, a keni bëgë zikështë. Shani mërë. A keni bëgë zikështë. O, fa bëgë zik O, ta o, janano, janano! O, ta o, shanë zemën, bre! Jo më lullë, mërë! Oj, ti, malësore, maj, bi, maj! Këto, pa merë ka një frak njëj, mërë! Kla, malësore, bre! Jo, i, shumë, nuk jenë frak, të së me i shumë! Jo, më shanë zemën, mërë! Shani mërë, shani prao dhe temë, mësë më lini me mujtë mërë, sa fetë! Bo paske, bo kjo. O, mi, ta o lusken, bre, u ku për mu, bre. O, sa fetë, gutu. O, kënu, që bre, jo më përbora, bo prao dhe temë, mësë ma upë një munin. Mësë ma upë, king baba një munin. O, kuku e kanë gju buksë në nëjnë, o, e shumë a mojtë. Këtonë, ma më shani mërë, shani mërë. O, në mojtë, o, e li.